Përshëndetje miq të nderuar të ekranit të televizionit Bojnë, mirë se takohemi së bashku në rubrikën më të bukur, rubrika për fëmijë. Nga vetë fakti sepse këta fëmijë janë vërtet të mrekullueshëm, janë më të mirët, andaj unë sot kam 3 voglush, jo fort të vegjël, duke qenë se ata janë rritur, shumë shpejt kalon koha, ju mbaj mend edhe në emisionet të tjera, por ja që sot më dukeni shumë të rritur. Atëherë janë 3 fëmijë të grupit të karnevaleve të Tuzit, të cilët vërtet ishin të mrekullueshëm këtë vit. Atëherë unë doja t'ju prezantoja një nga një. Pra me mua është Gregor Camaj. Mirë se erdhe, Gregor. Mirë se erdhe. Pastaj kemi Martina Vulaj. Mirë se erdhe, Martina. Mirë se erdhe. Dhe kemi Tadeo Junçaj. Mirë se erdhe, Tadeo. Mirë se erdhe. Atëherë të filloj nga Tadeo. Tadeo, do më tregosh se sa vjeç u bërë ti dhe në cilën klasë ke arritur tani? Unë kam 10 vjeç edhe jam në 5. klasë. Po Martina? Edhe unë jam 10 vjeç në klasën e 5. Gregori? Unë jam 13 vjeç në klasën e 7. Bukur. Atëherë flasim paksa për karnevalet. Ju që të 3 jeni vërtet shumë aktiv dhe morët pjesë edhe këtë vit në karnevale me ekipin e Tuzit. Tadeo, ishte hera parë për ty që merr pjesë në karnevale apo e disa ta? Jo, ishte shumë herë jam kanë. Të kujtohen me cilat maska ke marrë pjesë? Po, në parashuta, në Mario, në dhurata dhe në tjera. Bukur. Martina, për ty ishte hera parë? Jo, nuk ishte. Me cilat maska more pjesë dhe me cilat ekipe? Kam marrë pjesë me ekipin e Tuzit, tani dhe vjet, me Kopshtin dhe me Vulajt. Bukur. Me cilat maska more pjesë, i mban mend maskat? Me Super Mario, Hello Kitty, dhurata dhe fiolla. Bukur. Ndërsa Gregori, duke qenë se është në klasë të 7, unë besoj ka marrë pjesë me shumë ekipe, me shumë maska, cilat ishin ato ekipet? Unë isha në karnevale me Kopsht, isha me Sukruz dhe me Tuz. Bukur. Po maskat? Maskat ishin Super Mario, pilotet dhe parashutat, dhuratat dhe lulet. Bukur. Atëherë, në qoftë se do mund të përzgjedhni ju një nga kostumet, cilët ishte ai kostumi që do dëshironi ta kishit një ditë në karnevale? Kostumi do ishte astronaut. Në rregull. Martina? Për mua do të ishte një princesh. Po për ty, Tadeo? Pilota. Pilot. Bukur. Tani rikthehemi sërish tek karnevalet e këtij viti. Ishte një vit jubilar, 30 vjetori, dhe ju më tha që morët pjesë me masken dhuratat. Po. Ju pëlqeu maska? Po, shumë. Çfarë ty të pëlqeu më së shumti tek maska jote? Për mua gjithçka më pëlqeu. Ty, Tadeo? Kur i nda me dhuratat për popullin. Pra këtu pikërisht dua të ndalem. Ju ishit të gjithë të veshur si dhurat në shenjë falënderimi apo duke shënuar ditëlindjen e 30 të këtij karnevali, duke qenë se 30 vite rresht organizohet karnevali këtu në Tuz. Dhe ju atë ditë ishit vërtet dhuratat më të bukura dhe siç përmendi Tadeo, edhe shpërndat nëpër popull dhurata, shpërndat bombona, ëmbëlsira e kështu me radhë. Si u ndjet kur ja i jepshit qytetarëve ëmbëlsirat? Çfarë thonin ata? Faleminderit. Dhe si të duk ty ndarja e... Më duk shumë bukur dhe është kanë gjëra më bukur me ja pa buzëqeshën. Bravo, të qoftë, vërtet ishte kënaqësi kur i shifshim të gjithë të qeshur, të gëzuar duke ju parë juve. Mirë, në përgjithësi, a ju pëlqejnë karnevalet dhe çfarë ju pëlqejnë në karnevale? Tadeo, çfarë ty të pëlqen në karneval? Se çdo vit pahen dhe bëhna bashkë me shok dhe kem maska. Bukur. Martina, çfarë ty të pëlqen më së shumti në karneval? Më së shumti që mund të shoqërohemi hemi aty me shok dhe shoqe. Gregor? Mua më pëlqen mas bukuri sa është karnevali plot me surpriza dhe gjëra të bukura. Bukur. Me kë shkove ti këtë vit në karneval? Kush ishte me ty? Unë këtë vit në karneval isha me grupin e Tuzit. Pra me grupin e Tuzit, me shok dhe shoqe, po të përcjellën ta afërmit, familjarët, ishin ata të pranishëm aty? Po. Martina, me ke shkove ti edhe ti me ekipa, po jo? Po. Besoj edhe ti ke pasur ata tifozët tu të themi shoqet dhe shokët nga klasa të afërmit e kështu me radhë. Mirë, Tadeo, me ke ishe ti? Me grupin e Tuzit dhe me të afërmit prindërit. Bukur. Atëherë, cila ka qenë për ty, Tadeo, pjesa më e bukur e karnevalit? Përveç ndarja e këtyre bombonave, të themi, popullit, ka pasur ndonjë pjesë në një moment tjetër që do doje ta veçoje?
Kur e kem luaj lojën. Pra kur keni pas atë performancën e bukur, po për ty Martina, cili ka Kur qenë? kemi mujtur të shikojmë tjere duke luajtur. Bukur, pra përfunduat ju dhe atëherë ndaloni të shikoni të tjerët. Mirë, po për ty. Për mua pjesa më e bukur e këtij karnevali ishte normal pjesa ku morëm ne pjesë. Absolutisht edhe unë pajtom. Atëherë, duke qenë se dua të ndërlidhem me këtë që ti the, pra kur ju morët pjesë. Pse jo, t'ju shikojmë të gjithë, edhe shikuesit edhe ne, të shohim ekipin e fëmijëve të Tuzit, të cilët këtë vit ishin dhurata 30 vjetorit jubileut të karnevaleve. Të ndjekim performancën e tyre dhe natyrisht rikthehemi për të vazhduar bisedën tonë. Festojmë kur t'jen kore Karnevalin e nafton Të këndojmë e të festojmë të gjithë Kur do të garojmë kur t'jen kore Kur do të fitojmë kur t'jen kore Karnevalin e nafton Të garojmë e të fitojmë të gjithë Satir, kur t'jen kore Për me ke ma mirë, kur t'jen kore Versa raga qepula Pite klinit petula për qep Me kitare qyteli Me tupana e muzik me tep Për të kënduar ne jemi bashkuar Shpejtoni koha, nuk na vret Të gjithë sonte e janë të maskuar Me karnevalin koret Me karnevale Na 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 Për të kënduar ne jemi bashkuar Shpejtoni koha, nuk na vret Të gjithë sonte e janë të maskuar Me karnevalin koret Me karnevale Na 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 Kur t'jen kore Shikues të nderuar, jemi rikthyer, ndoqëm pikërisht ekipin e Tuzit të gjersa performante, dhuratat më të bukura në këtë vit. Pyetja ime radhës është: sa kohë jeni përgatitur për këtë karnevale dhe a keni kontribuar ju në përgatitje? Sa kohë ju është dashur që të përgatiteni? 2 javë. 2 javë. Kush ju ka përgatitur, Martina? Anita Junçaj dhe vajza e saj Lara. Dhe Lara, po ashtu ka qenë edhe dikush tjetër apo jo? Edhe Antonia Berishaj. Edhe Antonia Berishaj. Pra, që të gjithë kanë kontribuar nga pak, unë besoj edhe ju keni ndihmuar, a? Po, Po, sa keni mundur, besoj keni ndihmuar. Bukur. Ngjyra e dhuratës tënde, çfarë ngjyre ishte?
Për mua ishte kuqe, verdhe, bardh, blu dhe shumë të tjera. Shumë ngjyrshe, po për ty? Maska eme ishte e kaltër dhe bardh. E bardh, po për ty Gregor? Po ashtu si Tadeu e kaltër E kaltër dhe e bardh. Bukur. Besoj të ka pëlqyer maska? Po shumë. Tadeu, kur të thanë se do jeni dhurata, si t'u duk ty ajo ide për maskë? Ajo ide më duk shumë e bukur. Pra shumë interesante vërtet. Po. Bukur. Po ty Martina, si të është dukur si ide kur të thanë ti do veshësh si një dhuratë, do jesh dhuratë? Isha e gëzuar për ta provuar maskën time. Mirë, po maskat e shokëve dhe shoqeve, duke qenë se ju keni pasur edhe shoqëri që mori pjesë në këtë karneval, ju kanë pëlqyer, keni ndonjë maskë që do doni ta veçonit? Po mua të tona më kanë pëlqyer. Po për ty Martina, ka kënë ndonjëra më e bukur se tjetra? Dushiqi ishte më të bukurit. Bukur, dushiqi, ata vërtet ka qenë vezullues të themi, ka ndriçuar, kandilat e detit, mirë, atëherë? Më janë pëlqyer shkolla Mahmud Tllekit e Sukrucit. Bukur. Mirë, duke qenë se neve kemi edhe disa fotografi gjatë pregaditjes, gjatë defileut, edhe disa video të shkurtra, për arsye se ju jo vetëm se bët pregaditjet e maskave, por unë e di që edhe ju keni luajtur me njëri tjetrin gjatë pregaditjeve, Po. Çfarë lëresh keni luajtur? I kishim dhe loja aty për fëmijë. Dhe u kënaqët? Po. Ishte bukur? Po. Pra, luajt, u arktuat, bët gati maskat, defiluat, gjitha i keni bërë. Atëherë pse jo, dhe ne të shohim se si ata e kalojnë kohën gjatë pregaditjeve të maskave të tyre, gjatë pregaditjeve për të marrë pjesë në karnevale. Vërtet është diçka e bukur që të gjithë fëmijët të bëhen pjesë e karnevalit dhe ta shijojnë në maksimum këtë eksperiencë. Të ndjekim videot dhe fotografitë. Festojmë kur t'jen kore Karnevalin e nafton Të këndojmë e të festojmë të gjithë Kur do të garojmë kur t'jen kore Kur do të fitojmë kur t'jen kore Karnevalin e nafton Të garojmë e të fitojmë të gjithë Satir kur t'jen kore Për me ke ma mirë kur t'jen kore Versa raga që pula Pite klinit petula për që Me kitare qyteli Me tupana e muzikle Kur do të këndojmë kur t'jen kore Kur do të festojmë, kur t'jen kore Karnevalin e nafton Të këndojmë e të festojmë të gjithë Me karnevalin kore Me karnevale Miq të nderuar, jemi rikthyer për të vazhduar në pjesën e fundit faktikisht të rubrikës për fëmijë. Pyetja ime për ty Tadeu do ishte, mbasi që ti përfundove me performancën, defileon, performancën, çfarë bëre? Pastaj. Kam shkuar me shokët në grupin tim, kam shkuar në park aty, të Të luajrat. keni luajtur. Po ti Gregor çfarë bëre? Kur Kur përfundove me performancën? unë me grupin tim shkova aty t'i këshyri Ekipet që tjera. kanë met. Po ti Martina? Unë me shoqërinë time i shikova grupet e tjera. Grupet e tjera. Mirë. Ju morët pjesë faktikisht
edhe në mbrëmje me ekipin e të rriturve, apo jo Gregor? Si ishte për ty kjo eksperiencë? Është para herë që merr pjesë me ekipin e rriturve? Dhe si quhej tema e ekipit të rriturve? Dua pak të testoj. E mira kundër të keqes. E mira kundrejt të keqes. Dhe si të dukt? Shumë bukur. Do marrësh pjesë vitin tjetër me të vegjëlit apo me të rriturit? Kisha pa dëshirë me të dyja. Me të dyja. Unë uroj shumë që të pranojnë në të dyja ekipet, pse jo, duke qenë se vërtet bukur. Me Tuzin në Fëmi. të dielën, pra me fëmijë, ndërsa me të rriturit, pse jo, në mbrëmje. Ishte vërtet besoj bukur për ty. Mirë, cili ty të ka pëlqyer më shumë, sinqerisht? Ekipi i të rriturve, Suqruqi apo i fëmijëve Tuzi? Mu më kanë pëlqyer të dyja. Të dyja, pra nuk do i dallojmë, si thua Tadeo? Ka ndonjë dallim apo s'do të na tregoj? Të dyja janë ka të mira. Të dyja kanë qenë vërtet të mira. Mirë, Martina, do marrësh pjesë ti vitin e ardhshëm? Po, Pra ke shumë dëshirë që të bësh pjesë e karnevalit, apo jo? po shumë. Bukur. Po ti, Tadeo, besoj do marrësh pjesë, o? Po, Po. Gregori na tregoi që do marrë pjesë me të dy ekipet. Atëherë, unë faktikisht dua të ju kthej pak mbrapa, disa vite mbrapa, të shohim. Ja lëm faktikisht të regjis, të bëj një përzgjedhje ku do ju shohim edhe më përpara që ju morët pjesë në karnevale. Atëherë, paksa të kërkojmë në arkivin ton dhe pse jo, të ndjekim këta fëmijë të cilët morën pjesë me ekipin e Tuzit edhe vite më përpara në karnevalet Koret. Dhe të ndjekim duke qenë se vërtet janë të mrekullueshëm dhe e meritojnë këtë gjë. Ja pra, ndoqëm pikërisht voglushët tanë edhe më të vegjël, duke qenë se tani janë rritur, keni ndryshuar vërtet në krahasim me atë pamje, me atë video që ne sapo shikuam. Dua të pyes se çfarë ju than prindrit, çfarë ju thojnë ata që ju merrni pjesë në karnevalet, çfarë ju thënë shokët dhe shoqet në shkollë, mësimdhënësit, cilat janë ato komente që ata zakonisht i bëjnë? Ata me përkrohen dhe me thonë se jam shumë bukur. Bravo. Po ty Martina çfarë të thot? Mami, babi, të afërmit, shoqëria? ju lumë kini lujtur shumë bukur dhe maskat i kishi shumë bukur. Kur? Tadeo, çfarë të kanë thënë ty? Me kanë thënë se kem lujë shumë bukur, maskat e ishin perfekte. Bukur. Tani, dua t'ju pyes edhe diçka tjetër jashtë karnevaleve. Pra, shoh që karnevalet vërtet ju pëlqejnë, jam mëse bindur që do merrni pjesë me të vegjëlit, kur të rriteni do merrni pjesë me të rriturit, e kështu me radhë. Tani dua t'ju pyes, mësoni mirë në shkollë? Po. Po. Martina? Po. Tadeo? Po. Po. Besoj ju pëlqen shkolla. Kush është lënda jote e preferuar, Tadeo? Lënda imre preferuar është gjuha shqipe. Po për ty Martina? Arti figurativ. Arti? Lënda jote fizkultura? Edukata fizike? Po. Edukata fizike. Përveç se jeni vërtet të shkëlqyer në karnevale, ju shkëlqeni edhe në lojra të tjera, të themi, jo lojra, por deri diku pasione që i keni. Tadeo është një futbollist apo jo? Po. Gjithashtu dhe Gregori. Po. Kush është futbollisti jot i preferuar? Si kush dëshiron të bëhesh? Si Lionel Messi.
Messi, kurse Tadeo? Njësoj si Gregori, Lionel Messi. Pra nuk kemi Ronaldo këtu, a? Ja, në rregull. Po Martina, ty të pëlqen arti, apo jo? Ti vizaton shumë bukur. Çfarë të pëlqen më së shumti të vizatosh? Portretën prej njerëzve. Dhe besoj edhe natyrën, apo jo? Po, edhe natyrën. Përveç se ti je talentuar në art, ti shkon edhe në shkollën e vallëzimit, ë? Në tiptoe. Sa vite shkon në shkollën e vallëzimit? Tash 4 vjet. 4 vjet, të pëlqen? Po, shumë. Bukur. Tadeo përveç futbollit ka edhe një tjetër pasion që është muzika. Do na tregosh se në cilin instrument luan? Në gitarën. Në gitarë. Besoj do vazhdosh edhe me shkollën e muzikës? Po. Gjithashtu edhe ti me shkollën e baletit. Mua së mbetet tjetër vetëm ju uroj shumë suksese që të treve, të shkëlqeni gjithmonë, si shkëlqyet edhe me dhuratat e karnevaleve, dhe natyrisht keni mundësi në këto momente të bëni edhe përshëndetjet tuaja. Është momenti juaj që ta shfrytëzoni rastin të përshëndesni këtë ju doj zemra. Gregor, kë dëshiron të Unë përshëndesim? së pari duhet ju përshëndes juve të Faleminderit. Bojnë për ftimin. Atër dua Larin Junqa edhe Antonien Berisha që na kanë ndihmuar për me episode fileun. Dhe të gjithë pjesëmarrësit dhe organizatorët e këtij karnevali. Bukur, bravo të qoftë. Martina? Unë i përshëndes familjen time, kushërit, shokët, shoqet, mësueset dhe Anitën Junçaj. Bukur, Tadeo? Unë duhet të përshëndes të afërmit dhe ata që na përgatiten për karnevalin dhe ata që kanë marrë pjesë në karneval. Edhe neve natyrisht i përshëndesim. Ishi vërtet shumë të mirë, shumë faleminderit dhe jam më së bindur që intervistat me ju nuk do me mungojnë, duke qenë se ju jeni shumë të mirë, shumë të talentuar dhe suksesi, arritjet tuaja do jenë çdo ditë edhe më të mëdha. Faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, natyrisht mbetet për t'ju falendëruar edhe juve. Faleminderit shumë për vëmendjen, natyrisht vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit Bojnë. Bashkë, mirupafshim.